sepse kemi dakorduar për faktin që do duhet gjemi kandidaturë që duhet të unifikojë të gjithë spektrin opozitar. Dhe ky është një lajm shumë i mirë për gjithë qytetarët e Tiranës që të gjitha partitë politike, opozitare apo jo, të gjitha forcat politike kanë një lloj konsensusi për dalë me një emër i cili mundet përballet në garën në ditën më të parë me Ogerta Manastirdiun, me kandidaten që simbolizon Covidin dhe vdekjen në kryeqytet dhe në mbar vendin dhe ta mposhim. Kështu që thënë këtë, ky është një lajm i mirë që dakordësia është në parim është arritur për gjetur një emër të tillë. Pastaj për teknikalitete, për propozime, po është e vërtet. Kemi diskutuar emrat përvetshëm. Kemi rakorduar për sa i përket, po e them edhe një herë, profilit që do duhet kemi bashkarisht për një kandidat apo kandidate, duke qenë se mbetet objekti i tryezës të diskutimit dhe të negociatave, unë nuk kam ndërmend së bashku me Ilirin që të dalim në emra konkret ditën e sotme. Ne do të shqyrtojmë çdo emër, çdo propozim që vjen, me të vetmin qëllim maksimalizimin e votave dhe mbështetjes për kandidaturën që do të dalë në emër të opozitës. Ky propozim ka dokordsinë e grupit të negociatorëve të Partisë Demokratike? Po, ne ja ku jemi të dy, ndërkohë që zoti Noka është në një aktivitet tashmë, është në mbledhje komisioni, pa diskutim që po ka marr okejin edhe nga ana jon për të shqyrtuar. Do ta shqyrtojmë në ditët të ndijim, sepse edhe koha nuk pret, dhe pa diskutim do t'ja bëjmë dije publikut në momentin e parë. Rëndësi ka qëllimi. Qëllimi është shumë pozitiv, qoftë nga përfaqësuesit e Partisë Mundësia apo nga partitë e tjera parlamentare, që ne të kemi një kandidaturë që të bëjmë ndryshimin në Tiranë. Zotja Gjuin Mehmeti, ju keni pasur kontakte edhe me Endri Shabanin. A mund të na zbuloni më shumë, a biseduat për kandidatin e Partisë Tiranës, a do ketë negociata me këtë parti? Ne kemi bisedime patjetër nga kuptoj që zoti Shabani është kryetar i Bashkimit të Tiranës, që diskutohet Bashkia e Tiranës është pjesë e rëndësishme që diskutohet nga gjithë qytetarët dhe kemi biseda më të vazhdueshme që janë një pjesë janë shoqërore, një pjesë janë jashtë këtij aspekti, sa duket sikur çdo bisedë është automatikisht vetëm për këtë. Jo, ne flasim më të vazhdueshme për qëllimin e Bashkisë së Tiranës. Sa i takon takimit tuaj që keni pasur me zotin Labaj, a do të jetë ai pjesë, a do të keni takim zyrtarisht, apo takim formale? Takim shoqëror. Siç po them, më të vazhdueshme që ne kemi takimet formale janë këtu me partitë përkatëse, patjetër jemi në diskutime, nëse do të formalizohet, ku do jemi dhe do i formalizojmë këto takime. Ndërsa ju jeni paranesh, Bajram Begai po shqyrton edhe vakancat për 6 bashki. Nëse do kemi një dekret për garën e Tiranës dhe ajo do jetë antikushtetuese, a do merrni pjesë në zgjedhje të palishme dhe antikushtetuese? Ne jemi patjetër ekspertë konstitucionale, ta diskutojmë këtë pjesë. Ky grup negociator është diskutuar në mbledhjen e kandidatëve të bashkë dhe tashmë gjitha forcat opozitare. Pastaj pjesë tjetër sa do të Dhe mbi të gjitha do t'i takoj forumeve të larta të Partisë Demokratike për të patur një vendimarrje të tillë. Sigurisht ne kemi miratuar tashmë në një rezolutë kaluar në vitin 2022 dhe në statutën e Partisë Demokratike që nuk bojkotojmë asnjë proces zgjedhor, por jo vetëm do të jetë objekt diskutimi i forumeve të larta të Partisë Demokratike, por edhe i tryezës partive aleate për të marrë një vendim final në raport edhe me zgjedhjet e pjesshme në Bashkinë Tiranë. Zoti Kolliçi, kur pritet të përmbyllet procesi i negociatave? Po besoj shumë shpejt. Së bashku me Ilirin e së bashku me zotin Noka do të jemi në takime intensive edhe 2 ditët në vijim. Besoj brenda 2 ditëve do të kemi një përmbyllje të gjithë takimeve formale, po e themi edhe një herë, për këtë qëllim. Me të gjitha forcat të cilat e konsiderojnë veten opozitë dhe sigurisht kanë një emërues për bashkët me Partinë Demokratike për sa i përket kundërshtarit politik, që është kryeministri i Kombëtarisë së Tiranës. Po është çështje e zauruar, kemi thënë. Faleminderit gjithë.